Shqipëria po një njohov të madh të turizmi dhe domosdoshmëria për ngritjen e infrastrukturave moderne është e madhe. Nga parlamenti zëvëndës kryeministrja Belinda Balluku ndalte marrëveshja Interbus mbi transportin ndërkombëtar të rastit të udhëtarve me autobus, e cila u shqyrtua në kuvend. Ajo shtoi se synohet zgjerimi i saj me zhvillimin e transportit ndërkombëtar të udhëtarve si një shtysë për nxitjen dhe promovimin e mëtejshëm të turizmit. Protokolli synon të ndikoj në promovimin dhe zhvillimin e mëtejshëm të transportit ndërkombëtar të udhëtarve në Europë, si dhe për të lehtësuar organizimin dhe operimin e tij. Ndërkohë, ka si objektiv strategjik të qeverisë për të rritur dhe forcuar sektorin e turizmit dhe dëshirën për të promovuar më tej shkëmbimin kulturor ndërmjet palëve kontraktuese të këtij protokolli, si dhe dëshirën për të zgjeruar qëllimin e shërbimeve të transportit të përcaktuar në marrëveshjen Interbus për të mbuluar gjithashtu shërbimet e rregullta të specializuara që janë objekt i disa kushteve si më poshtë. Zëvendës kryeministri a tha se në muajin qershor në vend do të përfundojnë një sër projektesh të rëndësishme në infrastrukturë. Përpjekjeve të qeverisë për të ngritur një infrastrukturë moderne me ndërtimin e korridoreve rrugore ashtu siç është ndërtimi i korridorit të 8 dhe ndërtimi i korridorit blu, një prej segmenteve të cilit do të dorëzohet në 30 qershor të këtij viti, pra segmenti i parë ai që lidh Thuman Kasharin, por duke pasur parasysh dhe një nye shumë të rëndësishme që është nya e lidhjes me aeroportin ndërkombëtar. Shqipëria ka aderuar për herë të parë në marrëveshjen Interbus në vitin 2024, në bazë të saj kryhen transportet ndërkombëtare të rastit apo ato turistike.